Nutricionistja Hyrida Basha po na pret në një nga dyqanet në Ranzi. Aty do të na jap disa ide fantastike për durata. Po po, e dëgjuat mirë, mund të durojmë edhe ushqime. Sepse në dyqanet në Ranzi ka disa paketime të mrekullueshme dhe në këtë mënyrë ne durojmë më tepër se sa diçka të këndshme që do të vlej për një moment të caktuar. Mund të ndikojmë në stilin e jetesës dhe në mënyrën e ushqyerjes së një personi apo të një familjeje. E shohim me shumë kuriozitet. Sot jemi në një ndër dyqanet në Ranzi, në të cilat ofrohet një gamë shumë e gjerë produktesh të cilat mund të bëhen edhe një dhuratë. Ju do të mendoni se si mund të bëhen ushqimet një dhuratë, por unë do të tregoj sekrete të vogla, të shishme dhe patjetër shumë të këndshme për të qenë pjesë një dhurate. Me këto paketime fantastike që në Ranzi pak sjell në tregun ton, sigurisht që do të vendosim gjëra të cilat njëkohësisht janë edhe të shëndetshme. E di që doni ta filloni me të ëmbla, ndaj edhe unë s'po kushtohem fare, duke ofruar çokoladën Valerona, e cila në këtë paketim vjen me 35 loje, duke filluar nga shije të ndryshme edhe në përqindje kakaoje të ndryshme. Kështu që po e vendos të parën këtë. E sigurt që është shumë e shijshme, por patjetër edhe e shëndetshme. Ne kemi folur shpesh për produktet Valerona, të cilat ofrojnë një sasi të lartë antioksidantëve për hir të kakaos dhe kokrave fine që mblidhen me aq kujdes për të prodhuar një çokoladë të tillë me një emër shumë të madh në botën e çokoladës. Është një çokoladë franceze, por tashmë e kemi edhe në tregun shqiptar. Sigurisht nuk mund të shkonte çokolata pa pak fruta të thara dhe të thata, që njëkohësisht na ofrojnë sasi të konsiderueshme të mineraleve dhe vitaminave, por nga ana tjetër kanë një benefit shumë të madh në sasinë e fibrave që ofrojnë. Sigurisht që ne jemi mësuar dhe kemi traditë tashmë që në mezin e shtëpisë të kemi një tyres të mbushur plot, duke na sjellë atë bereqetin që zakonisht jemi mësuar të themi dhe për këtë arsye frutat e thara dhe të thata kur nuk mungojnë. Përpos faktit që janë edhe të këndshme për vlerat organoleptike që ofrojnë, sigurisht që kanë një sasi të konsiderueshme dhe të antioksidantëve që ofrojnë, ndaj së bashku me çokoladën do të ofroni një kombinim ideal. Un po vendos së pari rrushin e thatë, që patjetër mund të jetë edhe i zi, dhe kemi thënë gjithmonë që ngjyra tregon dhe sasi të larta të antioksidantëve, por nga ana tjetër dhe sasi të konsiderueshme të fibrave. Kështu që të bardhë, të kuq apo të zi mjafton që ta kemi në shtëpi. Po e vendosim edhe këtë në shtëpizën tonë të dhuratave, dhe patjetër që duke qenë që ne konsumojmë shumë produkte ushqimore, ushqime të ndryshme, vizita tek të afërmit, mund na errisim pak sasinë e ushqimit në organizmin tonë, duke na dëmtuar deri diku ose duke interferuar deri diku në punën e sistemit tretës. Gjithmonë sistemi tretës në këto ditë është ai që vuan i pari, ndaj duhet ta ndihmojmë me ushqime të cilat rrisin peristaltikën e zorrës, duke na ndihmuar duke na ofruar sasitë e mineraleve apo dhe vet fibrat, të cilat ndihmojnë lëvizshmërinë e kësaj zore për të mos pasur probleme me defekimin më vonë. Ndaj aleati më i mirë në këtë rast është fiku i thatë, i cili edhe për persona diabetik absolutisht nuk krijon asnjë problem shëndetësor nëse ruhet në sasinë 2 maksimumi 3 në ditë, sepse kuptohet që do konsumojnë dhe produkte të tjera. Shpesh themi që frutat e thara dhe të thata kanë një vlerë maksimale në rreth 30 gram, ndaj është mirë që të mos abuzohet me këtë sasi, sepse dhe teprimi i fibrave ndonjëherë bën atë efektin bumerang, pra sjell të kundërtën e asaj që ne presim. Ndaj e mirë është që të mos e tepërojmë sasinë. Edhe kjo në sport. Por patjetër që ndonjëherë duke pirë ndoshta një gotë verë apo një pije tjetër, dëshirojmë të konsumojmë edhe fruta të thata dhe unë kam zgjedhur pikërisht makadamjen, e cila patjetër na ofron sasi të larta të acideve yndyrore esenciale që ndihmojnë sistemin tonë nervor, por nga ana tjetër edhe shëndetin kardiovaskular. Por edhe këtu sigurisht nuk duhet të abuzojmë me sasinë dhe do t'ju shpjegoj edhe një sekret tjetër të vogël, nëse dëshirojmë patjetër të konsumojmë edhe fruta stine, e mira është që të bashkëshoqërohen, sepse frutat e stinës sigurisht që kanë sasi të konsiderueshme të fruktozës dhe sheqernave të tjera natyral dhe duke qenë kështu sigurisht që na arrisin pak vlerën e sheqerit në gjak. Ndaj do të ishte shumë mirë që frutat e stinës ti shoqëroni me fruta të thata, të cilat janë të pasura me acide esenciale yndyrore, të pasura me sasi të konsiderueshme të fibrave, duke bërë kështu një lloj ekuilibri të këtij sheqerit për të cilin gjithmonë kemi merak. Ndaj makadamia së bashku me fistikët, që po ashtu janë ndër mbretërit e frutave të thata, kemi thënë gjithmonë që frutat e thata është mirë të konsumohen në mëngjes edhe për hir të shëndetit mendor, pra të sistemit nervor në përgjithësi, por nga ana tjetër dhe për të qenë një aleat shumë i mirë i sistemit kockor. Frutat e thata kanë dhe aftësinë që të na ngopin, pra të krijojnë ndjesinë e ngopjes, duke mos pasur dëshirën për të konsumuar her pas here ushqime, ndonjëherë edhe të pashëndetshme. Do të thoni ju, Hyrida, po duam të pim.
Pa tjetër që po, asnjëherë nuk kam qenë kundër konsumit të produkteve. Ajo çfarë gjithmonë kam këshilluar është të shijojmë festën, të shijojmë praninë e njerëzve dhe të dashurve tanë në tavolinë, por pa diskutuar gjithmonë sasinë e duhur edhe le të themi mesin e artë të çdo gjëje. Unë do të kisha sugjeruar për ju një godver, pa diskutim që po. Gjithmonë kam dhënë edhe sekretin që ta shoqëroni me 4 apo 5 kokra piperi të zi për të rritur nivelin e resveratrolit në organizmin ton. E dim shumë mirë që vera e kuqe përmban sasi të konsiderueshme të resveratrolit, i cili është një ndër antioksidantët më të fuqishëm që ndodhen tek lëkura e rushit të kuq. Në këtë lloj formati jo vetëm që marrin flavonoidet e rëndësishme për organizmin ton, por pasurojmë me antioksidant. Sigurisht nëse ja tolerojmë vetes 125 deri në 250 ml verë të kuqe, më shumë se sa kaq sigurisht do të ishte një dëm për organizmin ton, ndaj nuk është mirë. Megjithatë, ndonjëherë këshillat edhe nuk dëgjohen dhe fillojmë të kemi probleme me sistemin nervor, ndoshta ndonjëherë me sistemin tretës të parin e kështu me radhë. Ndaj për këtë arsye kam menduar edhe për ata që herëherë edhe nuk më dëgjojnë. Kimchi është një ferment i lakrave, i cili patjetër bën një rregullim të florës intestinale në mënyrë të shkëlqyer. Ne gjithmonë bashkëtojmë me miliarda element ose mikrobe në zorrën tonë, të cilët janë miq tan më të mirë nëse ne dimë ti tu shërbejmë atyre. Dhe shërbimi më i mirë që mund të bëjmë është patjetër ushqime të cilat përmbajnë fermente dhe probiotik natyral. Një ndër këto është kimchi, një ndër këto produkte të cilat na ofrojnë këtë lloj benefiti, po themi, dhe na bën miq të mirë me këto mikrobe të zorës, është pikërisht kimchi. Kështu që edhe këtë e vendosim, duke e vendosur në sallata të ndryshme, ndoshta në ndonjë supë me shije të kombinuar e të tjera me radhë. Është shumë e rëndësishme nga ana tjetër që kur flasim për supra të kemi një lloj kombinimi dhe të dritrave dhe të bishtajeve. Sigurisht nuk do kisha futur një kuti ose një pak orizi zeba në këtë kuti dhuratash, por gjithsesi nëse ne duam të shtojmë gamën e gatimeve në tryezën tonë të këtyre ditëve, mos harrojmë që të gatuajmë produkte të cilat përmbajnë sasi të konsiderueshme si të bishtajeve ashtu edhe të dritrave për të na furnizuar me ato aminoacidet për cilat ne kemi nevoj. Kemi thënë shumë herë që disa aminoacide trupi nuk i përfit dot, ndaj ushqyerja e duhur dhe produktet e duhura me cilësin që zakonisht në randzi ofron, pa tjetër janë të duhurat për shëndetin ton. Dhe pa tjetër që kur bëjmë salatën ruse, na duhet të kemi edhe diçka disi të athët, unë gjithmonë, edhe pse mund të përdoret edhe kastravesi turshi apo diçka tjetër, unë kam sugjeruar të vendoset edhe kaperi. Nëse flasim për kaperin, kemi folur për mbretin e antioksidantëve, pasi përmban një sasi të konsiderueshme të silicit dhe kuercitinës, që janë të rralla në ushqime të caktuara. Zakonisht silice dhe kuercitin mund të përmbaj edhe qepa e kuqe, por qepën e kuqes besoj që e kemi shumë qef në sallatë ruse, ndaj është më mirë kaperi. Sigurisht që kaperi mbahet si mbrëmje antioksidantëve, por jo më pak janë fermentet që vijnë prej karrotës apo lagrës. Pak më parë folëm për kimçin, një tjetër alternativë për ata të cilët nuk i kanë shumë qef shijet e forta, do të ishte edhe kjo lloj sallate e cila përmban lakrën e bardhë dhe karrotën. Ne e dim shumë mirë që të dyja përmbajnë sasi të konsiderueshme të karotinoideve, një ndër antioksidantët mik të lëkurës, së flokut dhe shëndetit të syve. Ndaj së bashku me gjithë të tjerët le të vendosim edhe këtë sallatë me këtë ngjyrë kaq të bukur që kemi këtu. Vendi po ngushtohet, ndërkohë që ne kemi kaq shumë produkte për të vendosur brenda. Dhe në dark, pasi kemi ardhur nga festa me familjarët, do duam të qetësohemi pak dhe ku ka më mirë se sa çaj. Për ata që vazhdojnë të jenë pijedashës, do kisha sugjeruar çajin mulled wine, që patjetër është ajo vera tipike e ngrohtë me mollën, me kanellën, me yll anis e të tjera me radhë. Nuk kemi nevojë të marrim një nga një të gjitha për të formuar çajin ton apo pijen ton, mjafton që të marrim këtë kuti në Neranzi për të realizuar pijen tonë të dashur dimërore, që patjetër përveç gjithë të tjerave ofron sasi të larta të elementeve të cilët ndihmojnë pastrimin e radikalëve të lirë dhe frenojnë formimin e qelizave tumorale. E vendosim këtë. Dhe sa i takon botës së çajrave, sigurisht në Neranzi kemi një super gamë të gjerë, do të na duheshin 2-3 episode emisionesh për të folur për to, megjithatë un kam zgjedhur këto dy të veçanta për hirë edhe të situatës festive. Nëse nuk e keni provuar, ju sugjeroj që direkt pasi të më keni dëgjuar të shkoni të merrni çajin e trëndafilit afrikan. Ju asiguroj që përveç shijes që është fantastike, do t'ju mbushë shtëpinë me një aromë trëndafila që është shumë e veçantë. Përpos kësaj dhe në pamje është shumë e bukur sepse janë ato gonxhe tipike të trëndafilit afrikan. Kështu që për pak hidratim, minerale dhe vitamina, e mira është të konsumonin pak çajin e trëndafilit të egër.
Dhe ajo darka e datës 25 apo 31, gjithmonë është ajo që na rëndon, edhe gjithmonë që na shton peshën në stomakun ton, dhe her pasere themi çfarë duam të konsumim në një gjë për të tretur, dhe pa tjetër që një ndër produkte tipike është ujë tonik, dhe në Neranzi pa tjetër që kemi ujë malfemej, cili na ndihmon për të reguluar aciditetin që mund të kryohet nga konsumi i tepërt, i ndyrnave ndoshta, apo i ushqime tjetër të tjera të rënda. Gjithmonë kemi rekomanduar për hir të shëndetit të sistemit tretës, të mos e teprojmë sasinë e ndyrnave apo të sasisë së kripës apo të sheqernave, por ndonjëherë atmosfera na rrëmbën dhe e bëjmë këtë gabim. Ndaj, pak ujë tonik do të ishte shumë mirë. Dhe kështu të dashur miq, unë sapo e krijova sportën time për një ndër mikeshat e mia më të mira. Sigurisht jam duke e mbyllur për ta bërë gati, ashtu siç kundër edhe po mbyllim këtë vit, duke shpresuar që gjithçka jo e mirë të ketë mbetur pas në 2022-shin dhe me shpresën që viti 2023 do të vijë i begat, i pasur dhe i ëmbël. Sigurisht ju uroj të gjithëve shëndet në radhë të parë, sepse gjithmonë kemi thënë nëse shëndeti është i mirë, gjithçka tjetër e bekuar vjen. Ndaj po ju lë të shijoni festat me miqtë tuaj. Të gjitha produktet Neranzi për paketimet tuaja i gjeni në cilën do pikë në banesën tuaj apo në ambientet ku jetoni. Ndaj, unë po ju lë të kryoni edhe juve dhuratën tuaj, duke ju uruar një vit të këndshëm dhe festa të gëzuara. Mirupafshim. Faleminderit shumë Hyrida për të gjitha sugjerimet e tua të mrekullueshme. Do të shkoj më një herë në një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish në Vilën 24.